Po ti e din që gjithë dukesh bukur, po thuma ka një herë se po kam nevojë më ma thonë. Krejt shpia është me parulla, e kom shkru je bukur, je bukur. Dua, je bukur, dua, je. Naim, a po lexon ti se çka ka shkru dhe për ty sfida? Pasi ta pranosh shpërblimin prej 100.000 eurosh, qu, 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 dohet ta imitosh Mihrien, dhe nëse imiton bukur, e imiton bukur, atëherë para do t'i mbash. Nëse nuk e imiton, atëherë Para do t'i kthesh. Po. T'i kthesh. Po jo veç para, veç me kthy edhe diçka tjetër. Për para bën çka të thojnë. Po veç merri paret na jem. Në momente të këndshme, zemër, a m'don? Po, po të du. Tamam, qështu fiksa? Po, zemër, a m'don? Po të du. E pse s'ma thu? Po ta kom thonë një herë. I thom ka një herë, thuma bre se kam qef me ma thonë, edhe Naim, a po dukna bukur? Ma mirë na jemi ja thonë ti. Po ti e din që gjithë dukesh bukur, po thuma ka një herë se po kam nevojë me ma po, thonë. Pra. Se miri, po ti boll të thujnë, je mire, dojnë krejt e shkrujnë. A Ma, po Naimi do të thonë. Naimi do të më thonë. Naimi Krejt po. shpia është me parulla, e kom shkru je bukur, je bukur. Të dua, je bukur, je. Valla be Naim, hiç vetë se ki as ti. Jo, valla. Për mashtir. Dhe që aty, Naim. Të pak këndshme, me të thanë të drejtën, Që ta, që ta, këtë Mihrija është, ja, është me hlemi i shtëpisë se I rahaton gjërat, po për shembull, ma, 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 ma bre Naim, po ma, pa jes bëhet kjo, ma se Qika që kam reagimin, ona? Kështu që kjo është. S'kisha besu kurrë, Naim. Po. A? S'kisha besu kurrë. Pa tashi, a pse a çka prit se në i të ngjere kokës, a çka? Jo, dhe prit qa... Prit qa mirësjelljen tonë që i ka të madhe e ki piksojna, pej tutës, të sillu mirë me tjerë. Po, po jo, jo, jo. Ja, s'ka tutë që tash seriozisht po flasim në shpinë tonë ka veç harmoni edhe për Po qysh, po qysh. Për atë harmoni unë kam bo investim të madh. Miri, po qysh, qysh Mendu ti mu dukt kështu, kaq bukur, kaq mirë, pa qatë harmoni po, është e vërtet, po. Kështu që, ju kisha lutë të dorë të edhe ju me problemit, edhe kamermonat këtë, për një familje si që ta. Po, se na po bojmë pak hajgare për hir të emisionit, se na i njohëm, Brenda show programit, po, po, edhe për shikusin, Po, në realitet është e vërtet që unë jam ajo që e menaxhoj ma s'miri mundshëm. Ti me hlemi për varë. Harmoninë në familje, po jo vetëm në familjen tonë, po edhe në familjen e Naimit. Kështu që... Ti me hlem për varë, me hlem për ftyrë. E vërtet, e vërtet dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë. Jam shumë e lumtur për veten. Sigurisht, Miri. Po për besë, po. Sigurisht. Edhe qyre me... Më për jo modestin, po... Kjo edhe këtë punë me interes. Edhe për zgjedhjen që e boni të kongës aty, e pe ça boni? Nuk e keni kuptu. Ne harru me vetë Naimin për këputje kosovare. Je që tash, që tash, që tash, që tash. Ama por dhe pe që boni dëllëver. Po. 100 kongë aty, tak djallin për Mitrovicës. Për Mitrovicë. E quhet e merr djallin për Prapashticës. Me njëjshëm, me njëjshëm. E quhet e merr djallin për Prapashticës. Po, e quhet e merr djallin për Prapashticës. Ka thonë Kalemi Mitrovica, qikat mira, shkojnë martohen për dhumpira. Po më të Naim, ty ta pas ka qitë qëto? Ha? Le që ja ka qitë Naimit, po e kapën video, dhe se keni pa në TikTok, e kap Naimin për dhampira, taman direkt.